Me ceremoni të lartë shtetërore u prit në Zagreb presidentja e Kosovës Vjosa Osmani nga homologu kroat Zoran Milanović. Teme takimit 45 minutësh ishte thellimi i mëtejmi raporteve dypalëshe dhe zhvillimet e fundit në vend dhe rajon. Për këto të fundit, presidentja shprehu besimin se partneret e Kosovës si Kroacia do të dëshmojnë qartësi strategjike për të ndaluar përpjekjet e Serbisë për destabilizim. Kosova në periudhën e fundit po përballet me një ndër situatat më të rënda në 25 vitet e fundit, shkaku i veprimeve hibride nëpërmjet aktiviteteve terroriste dhe agresionit të sponsorizuar dhe urdhëruar nga Serbia. Osmani rikujtoi se përvojën e Kosovës me Serbin më mirë se kushdo tjetër e kupton Kroacia. Andaj kërkoi sanksione ndaj Serbisë që të frenohet, në të kundërtën ajo do të ndihet më e fuqishme. Ka pak shtete në Evropë që e kuptojnë sfidën me të cilën ne po përballemi në Kosovë, më mirë se Kroacia. Kroacia edhe vetë në fillim të viteve të 90-ta u përball me një matricë të ngjashme të agresionit atëherë nga regjimi Miloševićit. Pas aktit të agresionit të 24 shtatorit, fokusi duhet të jetë tek vënja e gjithë autorëve të këtij akti para drejtësisë së Republikës së Kosovës, marrja e garancive të forta të sigurisë, sidomos për ta ruajtur kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, si dhe frenimi i Serbisë, sankcionimi i Serbisë për veprimet e saj si mos parandaluese për sulme të tjera në të ardhmen. Presidenti i Kroacisë Zoran Milanović u bëri thirrje shteteve anëtare të BE-s të thyejnë masat ndaj Kosovës dhe të takohen me udhëhecësit e saj. Ata të cilët nuk kanë dëgjuar për faktin që Komisioni Evropian ka masa për ndaj Kosovës, i ftoj të gjithë që të thyejnë këto masa, të shkelin këto masa dhe të takohen me profesorët e Kosovës dhe që të përsërisin këto gjëra, të ritheksojnë dhe të thonë që janë duke bërë këto gjëra pikërisht për këtë synim. Ai akuzoi përfaqësuesin e lartë të BE-s Josep Borrell se i ka vendosur masat bashkë me ekipin e tij dhe jo këshilli i ministrave, duke shtuar se Serbia duhet t'i jap disa përgjigje për sulmin e 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit. Borrelli, ministrit të punëve të jashtme të Kroacisë, ka dërguar një letër, i ka thënë që Kroacia nuk ka të drejtë caktuar. Kur e shkruan një fëmijë është një gjë, kur e shkruan përfaqësues i lartë i Komisionit Evropian është një gjë tjetër. Dhe aty ka theksuar një sër pasaktësish dhe të gënjeshtrave, të paranuara, me vedije, të cilat i thonë Kroacisë që nuk ka të drejtë caktuara për ka të drejtë, pra më shenjë sy dhe me gënjen. Sa i përket kthimit në dialog me Serbinë, presidentja Osmani deklaroi nga Zagrebi se një herë janë duke pritur sankcionimin e Serbisë për ngjarjet e fundit në veri e më pas t'i kthehen bisedimeve. Gjatë ditës, presidentja e Kosovës u prit në parlamentin e Kroacisë nga kryeparlamentari Goran Jadroković. Takimet i vazhdoi edhe në qeverinë kroate, ku u prit nga kryeministri Andrej Plenković. Presidentja vazhdon vizitën zyrtare në Kroaci edhe të mërkurën.